Avdin që ato ofendime që mi pa të bo, avdin që kom prit, pa ajt. Ja, unë zdu, më se qërë përme. No. Jo, ola zdu. A pet... Jo, jo. Një të bëhtë. Avdin se ti pjell me dinës janë to sende normale. Po çaj ka fol më Albias. Çaj ka fol apo janë sende normale. Si janë më sende normale? Po për to janë tash. Jo, jo, s'mundsh me thon sende normale, jo për to, po dikush do të më nal këtu. Këto sende, masi ka normale për to. Për to, se për mua nuk janë. Do të më thirrën me thon këto s'janë normale. Këtu nuk janë normale. Po kush ajo vet ku nuk ndryshon vet më kryet e vet s'mundsh. Që s'dan ajo më ndryshu. Jo, tjetër kush. Se nuk është, nuk është kjo atasht të... O, ku me ditë kushe? Ljesa. Nuk është kërkushe, në ma asunës jam kërkushe, as kërkushe së është as kushe. A ne? Se cili është për vetën e vetë, me kalëzu, se ku është tek, qysh... Kja për kesh, më që? Qërëve që ka ma e sinë. Leto, atë sinë. Edhe kërpi më qëri si të ka dalë, kështë. Edhe prapë për e në një në fuqë, ma. E tu që është për të shatë qokolada të pi dohon, pra. Që e ta shte të thithi e dohonin. Ta shqit e timin. Një me bëqë përka gjallat energji me fuhur. O, zëtni, une ku t'kam energji kam, ku s'kam, thëm, ta bëjmë vetëm kështë në më dorë i, ka se rrasht, caft. Unë për thamë. Masiko këti, po shkojën e po flaj, ndrëm ti. Qështë dë shumë sa në kohë në më stamin. Ta bëjmë që më... Së është problem, shka? Ja, më rajkohë, shka. Jo, më më stakë, më së ki pat... Jem një gjëmë. Më stamin për atë përjesë, vëdhe, më së kam problem. Mu okej, okay, Elmedina në regull. Shonë, është, tashtë e qasë të tipi, e s'ki shka i bënë. Ama igli ma rrit në atë pozit që ata se kom kur ma gjinu. Që ajo më ka prit ma shumë. Më më thonë psikopat, idiot, se unë e erda këto. Më kënë ata, më paskonë në ashtë unë sish në këto. Që mirë të avalon, unë parësujës të komarë, se edhin që kam kapacitet unë. Unë vetëm pi iglit më ka befasu që ato ofendi. Apet ja kom falë, okej, okay, tashti ma pak, po kam punë vetëm... 2-3 lafe se s'kom dash më mirë, më to... Unë e halo e kam atë mërzin të ofendime, po... Ta shtë i këshmenja për më shefi, abdin... Po t'igli, ja? T'igli po, se ato janë te për të rana, që më... Ofendu. Në borë që mi ka thënë janë te për të rana, ato s'mu jasë unë, mi thënë. Pa një gjaj ke bëhë ti? Qaj kom bëhë unë? Të të njetë ta që po më bëhë në dhe mu. Qa po të bëjmë për ty, qa jam të të bëhë ty, qa? Ma je parsyën, qa jam të të bëhë ty, hajtë. Që s'po dërovë është Elbjes, kryu jo kjo. Dikut mja plasë kryt, nuk kena ardhë këtu në. Pas, o zotni, une as... O zotni, une e di, o zotni. Hajt, që ata kom plasë kryt, hajt, dësh më më dhonë... Jo, po vëta jep, une, kryu Barsynion, kena ardhë... Për shka? Kena ardhë me na qa kryt i neve këtu. Po në marë që s'kom ardhë. Në marë Lucifer, më ata. Në s'po pa lidhja, jo. Jo, pa lidhje s'folit, që ta është absolut se më të folë pa lidhje.